Aksioni për sanimin e gropave është duke vazhduar në qytetin e Tetovës. Komuna e Tetovës së bashku me agresionin për rrugë shtetërore ka ndarë rreth 9 milion denar për t'i sanuar të njëjtat. Ndërsa në disa rrugë për shkak të motit me shi akoma nuk janë sanuar gropat të cilat rrinë të hapura dhe përbën vështërsi për banorët e këtyre lagjeve dhe shoferët. Nga sektori për komunikacion dhe tokën ndërtimore thonë se gjatë ditëve në vazhdim do të bëhet edhe sanimi atyre rrugëve që kanë ngelur. Ky projekt ka nisur herët që ka fillim i muajit në maj. Akoma ky projekt vazhdon, është sanuar një pjesë e madhe e rrugëve të qytetit. Momentalisht jemi në fazën e sanimit të rrugës Blagoja Toska, rrugë e cila ka qenë tepër e dëmtuar, prej udhkryqit me vlezrit Milatinov deri te bulevardi Iliria. Pasi të mbaroje aty puna, natyrisht se do të vazhdojmë në për ato pjesë ku kemi nevojë. Sanimi i gropave në qytetin e Tetovës filloi muaj më parë. Ndryshe, sanimi i gropave në komunë bëhet për çdo vit dhe harxhohen afërsisht rreth 8 milion denar, mjete që i lëshohen komunës së Tetovës nga ana e agresionit për rrugë shtetërore, mjete të pamjaftueshme në përpjestim me numrin e veturave dhe rrugëve që ka në menaxhim komuna e Tetovës.